Mirëmbrëma, nderuar televizionistë, flas nga studio emisionit Opinion, duke kërkuar nëpër arkivën qendrore të shtetit në drejtorinë e përgjithshme të arkivave BEFA-s kemi rënë dijeni të një materiali mjaft interesant. Bëj fjalë për një letër që në vitin 1986, në mars vitit 1986, Spartak Ngjela, i cili ndodhej si burgosur politik në burgun e Burrelit, i dërgonte Ramiz Alis, natkohë sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë, që prej një viti në kryet të kësaj partie pas vdekjes Enver Hoxhës. Materiali është mjaft interesant, bëhet fjalë në fakt për një letër me shkrim dore që unë kam këtu dhe regjia mund ta nxjerrë pas pak edhe në ekranin e saj, një letër me shkrim dore në të cilën Spartak Ngjela i drejtohet Ramiz Alis dhe për dieni dhe Manush Myftiut, në të cilën shprehet, është një letër e shkurtër, po ju njoftoj, thot, se i shoku Ramiz Alia, sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë. Po i njoftoj se proces verbali i mbledhjes së themelimit. E ka shtuar vetë shoku. Me letrën s'ke shoku. Ku ka shoku? Jo, në letra në fakt nuk është. Po letrën që thotë shoku. Po i njoftoj se proces verbali i mbledhjes së themelimit të Partisë Komuniste Shqiptare në nëntor 1941, i cili deri tani është konsideruar si i humbur, ekziston. Bashkë me të gjendet edhe një material prej disa qindra faqesh, i cili ka të bëjë me veprimtarinë e grupeve komuniste para themelimit në fjalë. Unë në këtë çast jam në dieni të plot për vendin e sakt ku gjendet i gjithaj materiali dokumentar që flet për faktogjenezën e partisë suaj. Nëse ju nevojitet për ta pasur, jam i predispozuar të bisedoj. Spartak Ngjela, i burgosur politik në burgun e Burrelit. Kjo letër ju drejtua njëkohësisht dhe Manush Myftiut dhe Foto Çamit. Bashnjitur është dhe letra në fakt në versionin original, sepse kjo është letra që e shkruar Ramiz Alis e shtypur, ndërkohë që ka dhe një njoftim që vjen nga Ministria e Brendshme, në cilën tregohet, bëhet fjalë se proces verbali i mbledhjes themelimit të Partisë Komuniste, që është konsideruar si humbur, ekziston dhe gjendet bashkë me material tjetër, i dënuar i përmendur, u takua, sepse ka lënë dhe u takua, dhe pretendoi se dokumentat që bëjnë fjalë për themelimin e Partisë Komuniste Shqiptare nuk dëshiron t'i jap cili do punonjës të organeve të punëve të brëndshme, por vetëm një dërguar i që tjetë antar i Partisë Punës Shqipërisë që nga themelimi saj, intelektual dhe të ketë një funksion shtetëror ose partije. Spartak Ngjela thuhet në njoftim edhe gjatë vuajtjes së dënimit zhvillon veprimtari të hapur armiqësore. Për këtë është ridënuar dhe kohët e fundit, është demaskuar para dënuarve dhe është paralajmëruar. Shoku e Kur'an ka mendim se letra Spartak Ngjelës është shantazh që bëhet me qëllime të caktuara armiqësore. E Kur'an i saj ishte ministri i brendshëm. Ndërkohë sipër është shënimi i Ramiz Alis, i cili thot mos u merrni me këtë armik, sigurisht bllofon. Ngjela është sot në studio në emisionin e Opinion për të diskutuar për këtë çështje, pra fillimet e Partisë Komuniste dhe rolin e Enver Hoxhës ose Enver Hoxha sipas tij. Ka shkruar edhe tre libra mjaft interesant që është gjithë saga e kujtimeve dhe karrierës tij politike Ngjela, që nga vitet e para në bllokun komunist të asaj kohe dhe më burg dhe më pas. Zotë Ngjela, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Është mjaft interesante në fakt kjo histori. Në vitin 1986 jeni drejtuar me një letër Ramiz Alis. Nga se ju lindi ideja e kësaj letre? Proces verbali i mbledhjes themeluese të Partisë Komuniste të 8 nëntorit dhe ditëve në vim 1941 ishte i gjithë në disponim të Komitetit Qendror, por gjatë një bastisje të italianëve, ai u gjet. Pra italianët e morën me gjithë dokumentat e grupeve. Së bashku me gjithë dokumentat që ishin dorëzuar për të bërë arkivin e partisë, dhe që nga ky moment është zhdukur, që prej në mos gaboj tani në ndorë i vitit 1942, pra rreth një vit mbas themelimit të partisë, është gjetur në një nga bazat ilegale që u bastisën në atë kohë. Çfarë ka ndodhur në fakt? Pse e keni shkruar këtë letër dhe çfarë dieni e kishit ju? Po. Letrën e shkrova sepse Enver Hoxha kishte vdekur. Po. Dhe kishte shumë jo iluzione, por arsye politike që Ramiz Alia do ta kthente, sepse ishte drejt falimentit. Po. Në ato çaste ne kishim të dhëna të brëndshme të ish ministrave të ekonomisë e tjerë që deklaronin që në rast të se këta, që ata që unë në regjimin e tyre, në rast se këta nuk hapen, për që ndrojnë me këtë autarki të vjetruar të dalë mode, duhet dërzojnë pushtetin. Po. Pra, duke u nisur nga këto, dhe nga të gjitha dhënat ekonomike që ishin në rënje, si dhe rritjen e terrorit në burg, po. Atëherë unë mendova që kam një dokument me vlerë, po. me të cilin do t'ju bëj dy gjëra. Do konceptoj, ky do bëj kthes apo s'do bëj kthes, dhe e dyta të ndaloj represionin në burg, duke thënë që kam dokumentin. Pra, edhe kjo ishte, po jo kjo motivi kryesor. Po. Motivi kryesor ishte për të bërë testin Ramizit.
Tani, çfarë ndodh me dokumentin? Dokumentin mua ma ka lënë Zef Mala. Po si dokumentin? Ja dhe njëherë. Zef Mala... Sepse bëj fjalë për një arkiv të rinjë për një dokument, po. Atje është, atje brenda kësaj është edhe proces verbali i themelimit të partisë. Po. Në të gjitha të arkiv. Po. Kështu e kanë deklaruar dhe këta. Po. Kështu që kjo është një fakt. Ja dhe letra që i ka shkuar Ramizalis. Kjo është një fakt i njohur. Po. Botrisht. S'kemi nevojë ta provojmë. Problemi që ndron që brenda kësaj çfarë ndodh? Zef Mala më thot, se Zef Mala më thot, Zef Mala ishte kryetari i grupit komunist të Shkodrës. Po, dhe në këto momente de facto ishte kryetari Partisë Komuniste. Ishte themeluar Partia Komuniste, por këta nuk e njohon sepse ky ishte në internim. Në vendotene, po. Ishte në vendotene sepse kishte organizuar ato revoltat kundër pushtimit. Në kohën që ju e keni njohur, Zef Mala ishte në Burg. Apo e kështë në Burg, në Balkë. Ishte burgosur nga Enver Hoxha. Ishte burgosur nga Enver Hoxha. Me gjithë se ishte kryetari grupit komunist të Shkodrës dhe de facto dhe një kryetari partijës. Po, atë do të bimë qikë më vonë. Në Burg ishte, me gjithë se i kështë prishu një kontrat shteti shqiptar, si kërë kështë bërë një kontrat, ju së më nga smoni, unë së nga smoj. Po gjatë luftës, qëfar bëndë Zef Mala? Po gjatë luftës, Zef Mala, njerë, do të analizojmë Zef Malen, po të analizojmë njerë këta. Në momentet që kjo është në internua në vendotene me gjithë tjera dhe ka qënë një nga njerëzit më të afert të klasës politike komuniste italiane. Dhe është në funksion të Zef Malës, që ishte njeri shumë i ditur, kemi realist, unë kam njeri u më të ditur që kam parë dhe komunist, po e po njerë, po edhe në rafsh tjetër, në funksion të Zef Malës, është prishur marrëdhënia midis Enver Hoxhës dhe Toljatit, Palmiro Toljatit. Se Palmiro Toljati e kishte pasur... Kryetari Partisë Komuniste Italiane. Italiane. Kryetari Partisë Komuniste Italiane dhe liderit e Partisë Komuniste Italiane, Kosiga e tjerë, kishen qenë në vend hotene bashkë me ta. Dhe e mbanin shumë afër, si të majtët edhe të djathët, sepse të majtët dhe të djathët... Pietroneni, jo Kosiga, Kosiga ishte demokristian. Po mirë... Pietroneni ose Pertini. Jo, Kosiga ishte, demokristian. Ky Saragati ishte social-demokrat. Edhe Saragati atje ishte. Pra, problemi është që këta e zunë sepse e panë që kishte blerë. Po. Dhe Zefi më tha, edhe unë e kam të kleruar diku që ne i kemi bërë shumë të këshia Shqipërisë. Do t'i bëjmë një të mirë. Do të formojmë ty. Në e morë nga e para ata, jo vetëm komunistët, po edhe se ishën dhe demokristian të mdhej. Dhe Zef Mazi si ishën disponim... Kosiga i demokristian. Po, si ishën disponim të dokumentit... Tani edhe njëherë, në momentet që në momentet kur policia ose karabinieri italiane dhëndorë këtë bazë dokumentare dhe qonë në Itali, rezulton që lideri kryesori gjithë kësaj lëvizje edhe anti-italiane ishte Zef Mala. I cili ishte ndërkohë në një burg italian. Ishte në, jo, ishte internuar në vendotene. Dhe marrin nga vendotenia dhe e soldin si edhe në burg në Rom. I thonë akuzohesh për këto dhe i nxjerrin gjithë dokumentat. Se e kanë dënuar me burgat do 2 vjet, a 3. Dhe në këto dokumenta, a i shikon gjithë dokumentat e grupeve, të cilën e shfertova, tha, dhe proces verbalin e themelimit partisë. Proces verbalit e menimit partis më interesoj se ishte dhe emri ti atje. Po. Edhe arsua që pse nuk ishte në lider. Sepse ajo drejtoj nga Jugoslavë. Dhe kështë marrë një kopjet proces verbalit, Zef Mala? Jo, nuk e kështë një kuleone, është në dokumentit dosjes. Në dosje pa që Enver Hoxha nuk ishte asnjë rol në themelim në saj partije, dhe si kryetari e saj partije ishte zgjedhur Miladin Pavlovici. Pra e pa, jo duke e ditur se që shëndodhë në mbledhje, se ishe internuar, po nga dokumenti, nga proces verbali që ju vendosë në dosje... Nga proces verbali edhe mund të dinte nga Kemali nga këta, po ju s'më tha gjë, ju duke nga proces verbali që ishte në dosje që do dënoj. Që a ishte asnjë rol të veçan, në themelim në Partisë Komuniste, por ishte shumë i afër me Miladin Pavlovicin, se do vi ta shpjegoj dhe fazën e dytë. Po. Këta akuzuan, bile atje ka bërë një akt shumë të bugur, sepse ka ishte shumë i kulturuar, të thash, kështë që në 2 vjetë në vendotene dhe këtë mbaruar filozofi, për filozofi në Austri dhe në tha, shkollën e kam baruar në vendotene. Ata ishte njërës të mëj, të thash emat, po janë dhe më shumë se kaqë. Pra, problemi është që në këto momente, kur ky është për balë tenentes, i thot tenentja, Togeri që e mërë të në pyotja, si ka mundësi ti me gjithë këtë kulturë nuk kuptonë që Italia fashiste bje qytetrimin Shqipëri. A e dini kushtë Shqipëria? Zef Mala i thotë. Po, thotë, do të pranonja, po me një kushtë. Duhet më pranosh edhe ti këta. Qëfar i thotë aji?
që lufta lëvizja karbonare për çlirimin e zonave të Italisë nga Austro-Hungaria është regresive, se Austro-Hungaria është me qytetruar se Italia. Ate në nëzorë Rovollën, tha dhe me qytën e Rovollës, me do fundin e Rovollës, maran sy që atë ere jam i verbër nga kësë. Që nga i moment. Që nga i moment. Po shiko sa bukur ishë përgjigjur se qëfar retorik do të thotë të bindësh tjetërin emocionalisht. Po. Për bindjen tënde. Pra, dhe e dënuan. Në Burg më tha këtë. Prit, një minut. Zef Mala u këthuen Shqiprin vitin 1912. Zef Mala u këthuen në Shqiprin nuk e di vitin sakta, po, njëse e kam në skeda, po në basit baroj Burgun, po, erdi këtu. Këtu ishte themeluar partia naturisht, por kështë e filluar lëvizja. Po. Dhe lëvizja drejtoj nga Miladin Popovici. Kjo është shkruar, sepse aji e ka dhënë dhe në... Zef Mala u angazhuan lëvizjen, ja, pra, partizane, po? Këtë për të thëmë, aji e ka shkruar, këtë është ka dalë dhe në shtypë, për basë ju nuk e keni parë, Zef Malin e thresin e pezë, se ishte de facto kërëtari partizë komuniste. Po, dhe? E thresin e pezë Miladin Popovici dhe Enver Hoxha. Po. Miladin Popovici është kërëtari partizë. Miladin Popovici ishte akoma kërëtari partizë. Po. Enver Hoxha e ka marë në Labinot. Në Labinot. Dhe ky ishte kryetari i Tiranës dhe koordinatori me Miladinin. Po. Me kryetarin. Po. Atëherë çfarë ndodh? Në këto momente i kërkojnë ta kem Zef Mali se ka ardhur Zef Mala. Po. Dhe ky shkon pezë. Në takim Enver Hoxha nuk flet fare. Ky s'kishte nevojë të gënjente. Po. Ose të paktën të se ai nuk gënjente kurrë. Ky është rrëfim që ju ka treguar vetë Zef Mala, po. Enver Hoxha nuk fliste, tha, dhe nuk ka mundësi që të mos ambaj mend. Po. Por fliste vetëm Miladin Popovici se dinte shqip. Po. Dhe më tha, kemi formuar partinë, kështu da të angazhohesh në kryesit partisë, si që kështu da bëro, deri në lider. Po, tha kjo, po me një kusht. Që në platformën tonë politike të vendoset bashkimi Shqipëris me Kosovë. Në Kosovë. La takimin. Dhe unë dola nga takimi. Kur kam dal nga takimi në rrugën për në Tiran, pezë Tiran, më bënë atentat për të vrarë. Më qëlluar, dhe në këto momente, po? A i që më qëlloj që nuk e dinte se kush, ishen dy vetëm duket, po? I than lere se ka vdekur. Pastaj fshatarët e kanë marrë, kanë sjellë në spital, dhe nuk ka dalë më. Nuk ka pranuar të dalë, ka qenë më mire konsideron të vetë një arestuar, po? nga pushtusët, se sa këta të da vristin. Kaqë më fa për këtë problem, se nuk zgjate. Në basë luftës, ka skeduar të gjithë bibliotekën komptare, ka qenë drejtori bibliotekës komptare. Po. Po. Ka qenë drejtori bibliotekës komptare dhe ka skeduar... Pse hyri në Burg? Prit. Pastaj, këte e futën në Burg në kone Koqit. Ishën gjithmonë ata anti-Jugoslavët. Po. Ajo ngellet si... Ngellet si... Si via kryesore. Si shpata e Damokleut. Po. Dhe e arrestojnë brenda Koqit. Po. Del nga Burgu në basi rëznët Koqi. Po. Dhe shkom në bletë komptare. Pra. Në të njëtim vënd ku kështë qënë. Në vënd ku kështë qënë. Dhe vazhdo në skedim në bletë komptare. Deri në momentet... Kur? Në vitet 50. Po. Nga mesi viteve 50, nuk e di mirë të një sakt, e arrestojnë, si që arrestojnë gjithë të tjerë. Po. Në Burel. Në Burel, më tha, kam arritur e kur i bërin tim brëndshëm. Ishte prap me krerë të mdhej të nacionalizmi shqiptarë ati. Por ndërko, kjo ishte social-demokrat. Bërë shumë vjetë e Burg? Nuk për kujtojtë se sa më tha, por gjithsesi ishte me ekipin e madhë të nacionalizve shqiptarë, që ishte njerës të mdhej, njerës me kulturë gjerë. Pra, jetën e Burgut e konsiderote që kishte arritur nga internimi, se pasit e nga Burgu e qojnë një internim. Nga internimi në Zvërnet, si dërgon një letër o me Meqeut, o Komiteti Qëndror, o Qeveri, se mbaj mëndin. Që që i kërkonte, po? I kërkonte që të ikte jashtë shtetit. Po. Në Zvicër. Po. Nuk e pranuan. Po. Atere, i tha, që nga këtë moment, ne bëjmë një marveshje. Po. As ju godas, as më godisni. Ja dërgoj Sheu. Dhe, e mbajtën fjallën? Sheu i dha pension patriotik. Po.
Dhe ky me pension patriotik shkruante. Rinte në Tiranë. Me gruat, me gratë e tij, kisha dy herë i martuar. Befas kur fillon në reprezalje e madhe e vitit 1975, po, e internojnë. E internojnë prapë dhe çojnë në Tepelen. Po. I thot Mehmet Çeut, letra është botuar. Po. Ju e prishët kontratën, thot. Ju e prishët kontratën. Dhe unë s'kam gjë tjetër veç të tregoj kush jam unë dhe kush jeni ju. Më lejoni... E kishte këtë kurajo në atë kohë? Po, lërëma ishte personalitet i madhë. Më lejoni t'ju njoftoj, thot, që për të goditur fashizmin, me vërmitarisë, e kishte vërmitar antifashiste, e këto. Nuk kam pritur që Gjermania naziste të sërmon të bashkimin sovjetik. Po. Dhe ka dhe tezën e tij për socializmin. Po. Dhe çfarë bën ndodhi pas letrës? Se ishte socialdemokrat ndërkohë. Pas letrës e marrin dhe bien burg. Erdhi burg. Prandaj ata koma unë burg. Po. A gjason në propagandë. Po. Dhe çfarë ju tha? Nuk e di çfarë thonë këta, më thënë çfarë ju tha juve them në burg. Më tha mua këtë se më morën të shumë. Ju tregoj që dokumentin ndodhi në Itali. Tani më tha që dokumentin e ketë dosja ime, vim tani atë te ajo për cilën jemi takuar sot, dy. Dhe dosje ime penale e Zef Malës është gjith arkivi. Dosje në Itali, në Romë, është me gjith proces verbal në themelimit partisë. Atëra unë, këte e kisha si amanet, më tha dhe i diçka. Kam dhe një kusht, tha, të mos bje në dorë të Jugoslave. Se Jugoslave të ishë në apogje atëra. Pse qëfar kështë ndodhur në mbledhjen themeluse të partisë? Keni informacione ju për te asaj që është publikuar? Nuk kemi gjëse, kur qikojmë proces verbalin, do të shikojmë, në do të gjenjë proces verbalin, prandaj ka marrë tu, problemi është në proces verbal, Enver Hoxha nuk ka asnjë rol të veçantë në themelim në asaj partijë. Kjo paka shumë shtënë, shtënë që a ju shtua nga Koçotashko? Miladini dhe Kemal Stafa. Kemal Stafa, aq aktiv ishte sa u detyruan e bënë kryetar të rinis, pa atje gjithë partija ishte me bazë rinie, ta dini? Po. S'kishtë atje të vjetër. Fadil Hoxha që ka qenë pjesmarës në mbledhjen themeluse të partisë komuniste, po ka qenë pjesmarës në mbledhjen themeluse të partisë komuniste, thot që komunistët shqiptarë kërkonin dikën nga jashtë, si që ishte Miladin Popovici dhe Dushan Mugosha që ti bashkonin, sepse nuk po gjenin një bashkim. Po. Midis tyre. Në regu, deri këtu jemi normal, ata e morën drejtimin e partisë, s'ka kryetar partije deri në... Si u gjendë Enver Hoxha, Gjela, nga gjithë kujtimet dhe kërkimet që ke bërtin dhe në themeluset partisë komuniste? Po, janë kontradiktore, prandaj unë nuk i kam vënë liber. Po? Po, ka një gjithë madhe që mund të vini të shikoni. Kush kanë qenë njerëzit të cili keni pasur besim? Ka një gjithë fakt. Po? Nga këtë fakt, do në zjerim racionalizmin. Ka një fakt, që në gjitha letra që i dërgon të Koça Tashkua nga burgu e Enver Hoxhës, në fund të letrës i shkruante, Koça Tashkua, a i që ju ka angazhuar në partinë komunistë. Ja qonte nga burgu? Nga burgu, gjithë letrat të ti. Edhe këtu, në fund, i meri në arkiv, gje bukur, në fund ju thosh, a i që të ka futur në partinë komunistë. Dhe Enver Hoxha nuk reagonte? Që të reagonte, e është e vërtet? Në burgë e kishtë të duda vrista. Në burgë e kishtë të sani kokë. Ishe shumë nga ta kishtë sani kokë. Pra, problemi është që këta ishin. Nga kjo i nëzjerim konkluzionin, të dhënat e tjere që ka më nështë që e mori Koça Tashkua dhe e soli. Zef Mala më thaun nuk e njifsha. Enver Hoxhën. Nuk e kisha njohër. Befas në i soli në një mbledhje të përbashkët të grupit komunist Korqës dhe grupit komunist të Shkodrës, në i soli në i prezentoj Koça Tashkua. Sa i e vlerëson të Koçotashkon. A i Zefi e vlerëson të Koçotashkon. Letë shumë këta, Koçotashkon se ishte Harvardas. Qëfar lidhje kishe Enver Hoxha me Koçotashkon? Po kam punësi të kenë pasur lidhje familjare, por në Korqë kanë qënë gjithë, Enver Hoxha ishte një destinacion. Në gjdo lëvizë politike këtë vinte, a i do të amertën. Po pse duhet amertën në gjdo lëvizë? Po sepse nga këto që pamë, deri tani, ishte shumë i shdërvjellët në karakterin oriental. Në mbledhjet e themeluse të Partisë Komuniste kanë qenë 15 komunistë përfaqësues të 3 grupeve kryesore. Ndërkohë që emrat më të rëndësishëm që ishin përfolur parsi, ishte vetëm Kemal Stafa nga ta. Nuk ishte Anastas Lulo edhe Sadik Premtja.
të gjithë këto emra të mëdhej që në një farë mënyrë kishin mbajtur peshën atij që mund të quaj aktiviteti komunist në Shqipëri, u shmangën dhe doli në Verozhë, si shpjegohet? Tani ajo kërkon, nuk kërkon një bisedë. Ajo kërkon po kemi kërkon një analizë edhe komparative, edhe krahasuese. Pse? Pavarësisht që krahasimi nuk është arsye tim, po këta tipa njerëzish, të gjitha partitë që kanë qenë mbi baza ideologjike, dhe kanë pasur bindje të moralit ideologjik që kanë përfaqësuar, i kanë mundur sharlatanët. Kudo? Çfarë personazhi ishte Enver Hoxha? Ju e keni njohur personalisht? Jo. Asnjëherë s'e keni takuar? Jo, asnjëherë. Nga afër? Njëherë që më dha rasti, më duket në emisionin tënd të kam thënë, njëherë që më dha rasti në vitin 1972, që do vinte për 55 vjetorin e Timeti, më tha nëna që vjen në Enver, i tha se nuk e thoshin shokuat në shtëpi. Po? Nuk jam këtu, i thash, nuk kam nevojë. Çfarë raporti kishte? Çfarë qëndrimi kishte me anëtarët e tjerë të byros politike? Enver Hoxha. Ka dy kategori, një është kategoria e anëtarëve të parë të byros politike që kanë qenë gati bashkëthemelues me të dhe që i kishin njohur në fillim dhe më pas ata që erdhën pasi ai ishin kulmin e pushtetit. Po me të barabartët nuk sillej kështu si me ata që i kishte sjell vet. Në shkuptim. Kishte tjetër behavior, tjetër sjellje. Kishte sjellje të njeriu të barabart. Të barabart, sillej i barabart. Ja, kjo është një pamje. Gria pak vezërin muzikës. Nuk janë të barabartët ta. Kjo është interesante shumë. Është Enver Hoxha dhe Mehmet Çeu. Jo, vetëm atë, ata konsideron të barabart. Vetëm Mehmet Çeu? Vetëm atë. Edhe në ecje duket qecin, ja sërish këtu në Moskë me Mehmet Çeu. Po ajo pamje e shihet. Kanë qenë hallë të madh. Shiheni, është Enver Hoxha me Çeu para, Ysni Kapo me Bekir Balluku mbrapa, duket si një hierarki edhe tyre. Dhe po të vëshre në fund vjen Ramiz Alia me gratë. Po pra, në momentet kur bëra politike ishte me të barabartët, a i sillej si primus inter parem, si i pari midis barabartëve. Bile nga sa kam investiguar unë edhe me Tukun dhe Bedriun, sillej ndryshe nga të tjerët. Kush ka qenë njeriu ndaj cilit kishte një lloj ndrojti Enver Hoxha? Pra që e konsideron të nësishë. Në libër unë kam thënë që Mehmet Çeu, në kishte frikë, pa Mehmet Çeu nuk e dinte që aje e kishë frikë. Shqie, kjo është skene që ditë shme njëla, gjuën me gurë nga Mali Dajtit. E më lere që do ato. Probleme është që... Ja sërish me Mehmet Çeu. Nga konstatohet që e kishte frikë të. Po. Konstatohet nga fakti që gjithçka ne nis nga fakti i parë. Në vitin 1948, po. Mehmet Çeu po të ishte aktiv në politikë e rrezonte Enver Hoxhën. Sepse ishte i goditur nga Jugosllava. Dakord jemi? Po. Dhe Partia Komuniste Shqiptare anoi jo nga Beogradi, po nga Moska. Dhe të gjithë beogradasit i futin në burg. Koç e kompani. Dakord jemi? Edhe kjo një pamje. Analiza politike që mund t'i bëjmë ne është këtu, që në këto momente ky e fali. E pranoi, ola e mbajti kryetar. Kjo është e vërtetë. Cilat tani që nga ky moment? Po. Duke nisur me psikikën e tij jo të mirë, se po ti ishte nakospirua, nuk ditë kryetar Enver Hoxha më. Po nakospirua kishte ikur. Çfarë? Kishte ngel Mehmeti nga grupi tyre dhe Mehmeti ne e Mehmeti nga me analizë politike. E mbajti. E mbajtën sovjetikët. Apo e mbajti Mehmeti, këtë nuk e dim për ta thënë. Por në kjo nuk ka rëndësi fare. Cilët ishin njerëzit më të rëndësishëm brënda byros politike? Asnjës kishtë të rëndësishme. Asnjës kishtë të rëndësishme? Vetëm Enver Hoxha? Nuk komunikon të me asë njërin. Qëfar roli kishin Jugoslavët në fuqizim në Enver Hoxhës dhe në krim në Partisë Komuniste? Po, do t'jemi parasyshin gjë. Le që thonë këta jo agentës të agent janë nonsense. Ja, kjo është një foto shumë interesante, Enver Hoxhës me Miladin Popovicin. Po, atë e kishte mikush. Miladin Popovic është i shtrirë të gjoksi Enver Hoxhës, shumë interesante. Tani, po? Problemi është këtu. Që në këto momente, për faktin që ata ju dorëzuan Partisë Komuniste Jugoslave për ti ngritur. Po, për ti bashkuar. Për ti ngritur, se parti. Po.
do të detyroheshin të mbanin ata të dy. Tani ku i gjetën këta të dy? Po. Koço tash ka unis për Itali, nuk donte në Jugosllavi. Po. Unis për në Itali, nuk i dha akses Partia Komuniste Italiane. Po. Se duhej me çdo kusht si një parti e kominternit të merrte në sketull. Po. Ishte domosdoshmëri e vijës tyre. Po. Koço a vajti ndonjë disa kohë, një muaj, dy muaj, tre muaj, nuk ka rëndësi më shumë kjo, sesa fakti që nuk i dhanë akses italianët në një kohë që ky pretendonte që një Toljati, një këto, një ata. Por nuk i dhanë. Atëherë u nisën në Jugosllavi. Nuk e di këtë dërguan në Jugosllavi. Po. Dhe në Beograd ju thanë që nuk keni nevojë të dalim njerëz, se keni dy të internuar njerëz shumë të afërt. Koço Tashko ka qenë, është takuar me përfaqësuesit të Partisë Komuniste Jugosllave në Prizren. Ka rëndësi. Koço në Itali, Koço këtu. Atëre këta i thanë që duhet të nxirin ata nga burgu në Pekin. Ishin ti koktejl, rrokozhin Pekin ata. Po, Pekin. Rrokozhin. Dhe mbasi ti nxirni ata, ata i keni se keni shumë të afërt për luftën guerilje. Po. Ende rroja tani. Ata i nxorin Mustafa Gjinishi. Në spikati në nxjerrjen e tyre. Po. U dallua. Pse? Se në Veroxha ju thoni që është i varfër në Veroxha, ka qenë me para? Pra, ka pas mundësi. Po ka qenë në ato momente ka qenë i punësuar dhe drejtonte, menaxhonte këtë duhanin e Pashait Elbasanit. Ibrahim Biçakut. Ibrahim Biçakut. Po. Pa. Dhe ishte, kishte shumë... Që ishte ndoshta shpërndarësi më i madh i duhanit në Shqipëri. Në Shqipëri, edhe në Kosovë, se ishte që përve shkuar. Po. Pa. Sepse zona Elbasanit ishte duan... Prodhonte. Prodhonte. Po. Elbasanit dhe Durrësi, prodhonin dhe Shkodra në atë kohë. Dhe Enveroxha ishte njëri me para. Atje që thonë ju Flora. Po, kafe Flora. Jo, jo, Flora aty. Librari Flora. Po. Ajo, Librari Flora, ti e ishte të zyrat aty, të Biçakut. Letë që kishte këtë. Po këtë e kishën ta, nga një piti, po? E kishën një, kishën kryuar njëri të afert. Dhe duke të ishte e aft, për të bërë traktin, nuk arënë si fare kë fakt. Po? Po fakti që ka pas, ishte general menager. Po? Në këtë ndërmarje, sigurisht që ka pas para. Dakor jemi? Pa tjetër. Dhe këto para i vurin në dispozicion për të lëshuar Jugosllavët. Për të liruar këta. Këto janë analiza post factum. Cile ishte lidhja e fortë e Enverogjës me Miladin Popovicin? Po nuk dihet. Dihet që ai ata këtë pranuan. Edhe njëherë, se po në ndërpret rjedhën. Mbasi i liruan, kë u treguaj zjora qëndroj me këta dy, sidomos me këtë kryesorin. Duke menduar që kë kishte lidhje direkte me Titon. Me Titon. Atëre ai ishte Popovici njëri i afërt i Titos. Mos mendoti se ishte më i afërt Miladin Popovici se ky në politik. Ishte Miladin Popovici njëri i afërt i Titos. Po Miladin Popovici duhet kesh qenë njëri i afërt i Titos se menjëherë pas lufte u bë kryetari i Partisë Komuniste në Kosovë me ai. Po. Kështu që ishte pa diskutim i afërt derisa ata i than që kemi njerëz të rëndësishëm këtu filanë dhe filanë që janë njerëz të rëndësishëm dhe mënyra se si ja u trajtoi luftën guerilje. Se ai e drejtoi, le të them këtë drejtoi në Rojë. Ai e strukturoi. Ai e strukturoi, kuptohet që ishte njëri i avë, këta kishën shkolla i Rojë. Komunizmi, Blendi, po. Komunizmi ka pas shkolla për revolucion dhe për luftë guerile. Sa kohë qëndroi Miladin Popovici? Komunizmi ka pas shkollë për luftë guerile dhe për revolucion. Sa kohë qëndroi? I fundit kësaj shkolle ka qenë Che Guevara. Po, i cili po. Pra, ata e kishin shkollë. U eliminuan Bolivin. Nuk ka rëndësi, ata e kishin shkollë. Fakti që e kishin shkollë, ishte nga ta aftët. E kishin mësuar në Moskë, a e kishin mësuar sovjetikët këtu, a ishte komunizmi botëror, ata ishin partia vjetër. Pra, problemi është që a i ja u bërit gjithë këtë dhe a i drejtoj partin dheri sa më në fundja dhe Enverogjës. Ne ta një vim të fakti unë. Dhe ne gjithë këtë, të tërë këtë, të gjithë këtë trazirë, na i zgjithë problemi i proces verbalit të merimit Partisë Komuniste. I cili ndodhe të një dosjen penale... Nuk është 2 ditë, 3 ditë diskutime, janë brënda. Êshtë në dosjen penale të Zef Males... Êshtë në dosjen penale të Zef Males... Gjende dosja? Zef Males, gjende ofësit do të në arkive ke, nuk diskutohet. Nuk i ka eliminuar Italia? Êshtë problemi që nga të dhëna të sektor, jo, nuk... Italia është e serios, nuk ka eliminuar asë një gjë nga arkivat fashiste. Asë aty janë letët e Mussolini dhe janë të zanin kokë për proces verbalin e Verogjës. Por, në momentet kur është kërkuar,
Po? Disa burime më kanë thënë që nuk duan ta japin italianët. Kur është kërkuar vetë proces verbali? Kur është bas 90-tës. Po. Për para nuk e dinin ata, ti e shikon letër, po, që vinë me lutën mua, kanë arë tre herë të unë ata. Po nuk e sa dinin ata që mund gjende... Sa e ndodhe, nuk e dinin. Sa e ndodhe një aratisje, po, në një burgosur, vinin dhe mua më thoshin, mos ka marë me vete dhe ata, leqon në prata letra. Ishe shumë e rëndësishme a i rëzon të envërëgjën. Unë prandaj do një të e ime, nuk e dinin komunistët dhe dinin që këshin marë, po. Kur pashun që kë ignorant, asë qau, kokën fare, më dërgonë mua atje, e di ka më dërgoj? Më dërgoj këtë Tropojanin, këtë Bajraktarin. Më dërgoj Bajraktarin, dhe se që kishe shefi të sija, të pëser, që do t'ja punë atë, i thashë, për zërë verbalin qërë e ti, i thashë. Me atë kam biseduar. Po, ju ata e dinin që për zërë verbali ishte konfiskuar nga italianët. Tani, vim të proces verbali. Nuk e kishim ndjekur fatin e ti. Proces verbalin faktik e treguam. Ka një analizë me ta. Po? Pse? Sepse në gjdo vënd që shkuar në Verojë, dhe thotë fatkeksi e madhe që ne s'kemi proces verbalin. Historian të partive komuniste, po, që kanë njërë në Shqipëri, kanë thënë, është defekt shumë i madhë, se nuk keni... Proces verbalin. Adun kam krijuar fjaltime të faktogeneza partisuaj, i themun, po, Ramizit. Po. Pra, kurse ky është një pikpyetje e madhe për partinë e tyre, unë e dinja këtë, por tani këtu do filloj një analizë, cila, po, Enver Hoxha e di ku ndodhen këto, se është nga krerët e partisë në këto momente. Dakord jemi, po, deri këto? Po. Kush ma heq mua bindjen që ky nuk e ka denoncuar vetë që ta marrin italianët, e ka thënë që duhet italianët do t'i djekin. Po. Sa e proces verbal, nuk e linte më të bënte karjera Enver Hoxha në mënyrë normale. Sepse konsideronte një se figurë periferike. Se konsideronte një figurë, jo, zakon, jo, sa vjet që ndroi Miladin Popovicin në Shqipëri? Tani, Miladin Popovicin në Shqipëri ka ikur nga Shqipëria në 1944. Po. Në ndoshta 7-8. Në vjeshtën e 1944-s, para çlirimit. Bedris Pajiu ka qenë në Bari. Po. Ove këtë e ka treguar Bedris Pajiu. Në Bedris Pajiu ka qenë me misionin shqiptar në Bari. Po. I Partisë Komuniste gjithmonë. I kësaj, Frontin Nacional, qëllirëm tharë. Po. Dhe ka takuar Miladin Popovicin se kishte bashkëluftar. Bedriu, po, ka qenë figure lartë e Partisë Komuniste, gjithmonë. Dhe Bedriu ka thënë që Miladin Popovicin më tha, po, nuk do më fali popullu shqiptar këtë që i kam bërë, që i kam vënë në kryet kësaj partije, e në Verojën. Pra Miladin Popovici e dinte që po bënde një gabim? Jo, jo, Miladin Popovici po largohi, ishte larguar nga Shqipëria. Edhe është takuar në Bari me Bedris Pajiun që ishte, po. Është takuar me Bedris Pajiun duke shkuar në Beograd. Jo, ka thënë vetë Bedris Pajiun? E ka thënë vetë Bedris Pajiun. Edhe, do të keni dhe në kujtimet e ti, 100%. Dhe, po pëse ishe pënduar? Tani, Bedriu, ka që ka thënë? I ka thënë, a i ndoshta se ka zgatë më shumë. I ka thënë, populli shqiptar nuk do më fali këtë që i kam bërë. Bedriu të deklaron këtë, Bedriu nuk rezulton që tjetë njeri i pasak në ato që thotë. Pjemi realistë, se ka qenë nga ata që ka qenë gjithmonë ma afër të vërtetës nga liderët e Partisë Komuniste. Bile a i ka, kur ka arritur, që ka goditur, po, ka kërkuar të falur për veprimtarinë e tij si revolucionar, komuniste, duon qëfar, do të, po, që kuptohet që ka qenë njeri me më ndyrë se këta. Dakord jemi? Ramiz Alin nuk e ndaloi njeri, po nuk vajti të thoshte më falni zotëri, unë jam ky, kam bërë këtë, do t'ju shpërblej duke qenë president, ju lutat. Kurse ky e bëri duke qenë i burgosur. Pra, çështja është që s'ka pse gënjen Bedriu, po që ka thënë Bedriu këtë, unë di 100%, se midis të tjerëve ma ka pohuar dhe kunati ti. I Bedris Pajiu. Pra, Bedris Enver Hoxha praktikisht ka një histori mjaft interesante që të merremi pak edhe me historinë e përgjithshme. Ai i eliminoi pjesën më të madhe të bashkëthemeluesve të partisë dhe të tjerë. Në vitin 1985, kur ai vdiq, ju keni qenë i burgosur. Sa prej themeluesve dhe figurave të rëndësishme të Partisë Komuniste ishin në burg në atë kohë? Gjela. Themelim të mbledhjes s'kishte asnjë. S'kishte mbetur më asnjë? Ja, ishte Koçotashku, kishte dal. Ishte jashtë. Duhet kishte vdekur në atë kohë. Ja, po, mund të qe vetëm... Sadik Premtja. Jo, ishte vetëm Sadik Bekteshi. Dhe Sadik Premtja që ishte në Paris. Po, s'kjenë bërë. Sadik Bekteshi, pëse ka qenë antari themelus? Ka qenë Sadiku, por në ka qenë, për shembull, ta zëmë, ka qenë 4 ditë në ledhja më tha, dhe në ditën e 3 ose 2 me që ishte me këto grupet gurile,
i shpërtheu lufta dhe iku. Po. Se ishin në luftë, nuk diskutohet. Pra, edhe sa diku ka qenë, edhe sa diku ja kam thënë këtë, po nuk e kam thënë për, nuk e kam thënë njeriu ku është proces verbali. A nuk ja ke thënë se ja, ku? Ja, dhe deklarova, jo thashë, deklarova kur erdha, kur dola nga burgu, vajtën 3-4 burime, ata nuk e gjejnë dot. Derisa doli kjo letër nga arkiva, të cilën po diskutojmë. Edhe la drejtoria e përgjithshme të arkivës, ata do të diskutojmë. Tani deri tani se kam thënë, ata më kanë dhënë zef mala. Po, edhe jeni, do e jeni ka... përpjekur për ta kërkuar ju pa, personalisht. Nuk është problemi, s'kam tagër unë për ta kërkuar. Do se tagër. Kush duhet ta kërkoj? Po, o do të jetë në Institutin e Historisë. Po. Do të jetë do të delegoj njërin, se tani janë hapur arkivat. Po. Kam mbaruar. Ka kaluar 50 vjet, po. Ose shteti shqiptar do të gjejmë një mënyrë ose të ja kërkojmë partnerëve ndërkombëtar. Se ai është një gjë shumë e është një gjë shumë e mirë për emancipimin e Partisë Socialiste sot. Partia Socialiste sot është ndarë njerëz që nuk e pranojnë Verogjën. Jo, janë dy grupe që nuk e pranojnë Verogjën, njëra nuk e pranon me mendim, tjetra nuk e pranon me fjalë. Po, ndërkohë. Po. Pra, çështja që ndron, që mbas daljes kësaj do kuptohet një gjë shumë një gjë e madhe që është çështja e vërtetës. Ngjela, çfarë raportesh ka pasur Enver Hoxha në vitet e fundit të jetës, mbas viteve 70? Momentin që ishit para burgosës dhe u burgosët, u fuqizua më shumë se sa duaj? Kur ka qenë momenti më i fortë? Pati po? Deviacion psikik. Deviacion psikik? Më të madh. Ja ku ndodhe tu, këtu janë momentet e fundit të jetës tim fakt. Mirë, do nuk e di unë, por problemi po? Është që pati deviacion psikik. Çfarë do të thënë deviacion psikik? Do të thënë dyshonte në gjithçka. Dyshonte në gjithçka? Gjithçka. Do më thënë, qofta je kishtë dyshimin. Ky është imazhe jo normal, që në gjela i ti, e, dje dhe kam në datën 9. Dhe jo, ndonë se a i e ka pasur frikën në politikë, jashtë normave, dyshimin, falë, dyshimin në politikë e ka pas jashtë normave të kapacitetit normal të individit, në këto momente është tuam shumë. Por në këto momente, që t'jemi realistë, ka qenë një luftë në Shqipëri midis lindjes e perëndimit. Po. Kjo nuk ka qenë asnjëherë, ka qenë prezente edhe brenda Partisë Komuniste. Mos e harroni këtë. Pra, në këto momente, këta të lindjes, midis të cilët mund të ketë qenë dhe Ramizi, po që ka qenë Kadriasbiu 100%, se tani kanë ardhur dokumentat që ka qenë po. I lidhur me shërbimet sovjetike, por në këtë luftë, në këtë luftë klanesh që ai donte të penetronte, dhe të qëndronte e ekulibristit tyre për të thënë, grupi A të thosh që ne pa Enver Hoxhën në eliminon grupi A, dhe grupi A të thosh ne pa Enver Hoxhën në eliminon grupi B, po? Atere, në këto momente, vjen një qast që a i fillon të dyshon gjithë shka dhe prishi ekulibrin. Unë ja e kam shkuar në libër, po? Ajo është fatkeqësi e ti, se prishi ekulibrin me Bekir Ballukun. Në qëto me thënë? Po se në 4 shenjë që kam thënë, unë kam zirë 4 shenjë dhe 4 shenja ishte, është historike, nuk është problemi se krijim nga unë. Në 4 shenjë, ai, pavarësisht që ishte shumë i afër me Mehmet Çeun, po? Mehmet Çeun e mbante me Bekir Ballukun, po? Me Isni Kapën, dhe me këtë, dhe vetë. Po. Pa, pa këta të dy nuk e mbante dot. Dhe a je prishi këtë balans? Si frikë që kishte. A je prishi se Bekir Ballukun nuk e eliminoja, ja mori Mehmet Çeun. Në shah. Mehmet Çeun ndoshta mund tjetë penduar, po e ka rëzruar Mehmet Çeun. Dhe a i po të shikosh dokumentat, i kam parë me mëndje qatere, po. A i lutët Mehmet Çeun në bërë politike, nuk ka mund gisht me këtë që ka bërë Bekiri. Në një kohë që kuptohej, po. Që ky e kishte induktuar Bekirin, po ky e kishte induktuar për një moment politik, që do t'i duaj nesër ose pas nesër, po jo se i duaj sot. Më kuptove? Po, Ngjela, pra, ka qenë i dhunshëm? Pra, këtu ishte problemi. Ka qenë i dhunshëm me Hoxha? Në që kuptim? Në kuptimin e ishte kriminel si flitet? Shiko, ajo do analizë psikike, por ai kishte një gjë do të kemi e parasysh. Ai elementin, ingredientin kryesor të mbajtjes së pushtetit kishte vrasjen. Vrasjen. Pa gjyq para lufte, eliminoi gjithë kundërshtarët e vet. Dhe me gjyq pas lufte. Dhe me gjyq falso pas lufte, me gjyq pas lufte.
gjyqi ishte, edhe pas lufte, për ato që godiste ishte formal. Pra në vend të këtë të vriste me ata që i thoshin këta, mbi çfarë kriteri eliminonte kundërshtarët? Që i thoshin këta një minutë, që i thoshin këta atentator, dhe ata ishin terrorist. Po. Nuk i vriste me ata, më i vriste me trup gjykos. Por në fakt eliminimi i atyre që i quante kundërshtar, ishte se ishin realisht kundërshtar apo në paranoinë e tij ishin ndërtuar si kundërshtar? Po ta shikosh me një aspekt politik të panshëm, 70% të tyre nuk kanë qenë në Enverogjë. Kanë qenë kundërshtarë të Enverogjës? Jo, jo, potencialisht kundërshtarë. Por nuk kishin gjeste kundërshtimi, po. Sepse si ishin politikanë në nivelit lartë. Po. Ata që ishin politikanë në nivelit lartë, Bedris Pajiu, po. Tuk e Kova, e të tjerë i thonë hapur, i donë hapur, kundër. Bedris Pajiu e ka goditur në... Po, në plenium. Plenu, hapur. Ta të regojnë unë i tha se ku shë ti. A ka shkuar libër, a se ka kundërshtuar asë njëri, është në dokument. I këshikojri. Në proces verbalin e eliminimit këtë janë 55-ën. I eliminoj kotë, sepse po shkon të Tito në Beograd, po shkon të Mfalë, Krushovin në Beograd. Ne i eliminoj këta dy, se këta dy do të arëzonin, 100%. Kur erdhi momenti, se bënd do të konferenësit të Tiranës, se këta e drejtoni konferenësit të Tiranës. Pra problemi është që këta nuk i gjeti më në... Kur ra perdja, është ajo teza ime, kur ra perdja nuk ishte në skenë më këta, ishte nga skenë, me intuit. Këta të dy e goditi, kjo e goditi, tu ku jo e këshumë, për kjo e goditi. Kjo e goditi apër. I tha njeri u i rrugëve të tërtët Parisit, që ka hipon bikalin e partis dhe pa bën kërdin. Ndërko, këta ishën kundështar, po të tjerë, Mehmet Sheu, ka qenë kundështar i Hoxhës? Mehmet Sheu, gjatë luftës, ka qenë kundështar i Hoxhës. Kanë pas një armiqësi ata me njëri tjetërin. Do thua është i ku është testi? Testi është që është Koqët Zodze. Fakti që Koqët Zodze ishte armik, Mehmet Sheu kuptoj që induktoj nga Enver Hoxha. Koqët Zodze ishte njëri që nuk ishte një vlerë individuale. Por, basi u bashkuam, që bën kontratën në 28-ën që u thashon, Mehmeti nuk e ka shkejt kontratën. Dhe me gjithatë e eliminimi ti është enigëm. Mehmet Sheu? Pa. Unë e kam dhënë timin, disa e panojnë, disa se panojnë, unë them ja mori KGB-ja. Mehmet Sheu? Po. Po si ja mori? Me intrigë, a me frikën e këti, që ta që rritur fika patologike, nga ata që ishin brënda ti dhe kërë që i din të kishtë me Moskën, dhe i mbante kastitë, për këtë shikojnë Vrogja, kishtë një politik shumë të holë, sa një fije peri. Gjithmonë duhet të regonte që janë darë nga Moska, po s'kam lidhe me Washingtonin. Gjënë dhe njerë, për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 p
mbas dyryrjes në Çekoslovaki. Të merë, a i bënda, a i luante këtë loj, dhe këtë loj në tel, e ka luajtur deri në fund. Dhe duke menduar që ka luajtur këtë loj, deri në fund, mendoj që në raport me Mehmetçiun nuk qetia. Pse? Se kam një fakt real, po? Nga i cilin e të nxjerrim racionalizmin e kësaj, politik, arsye politike. Ja ka kërkuar me lutje, thuaj, që e kam këtë, e mora vesh, faktin e fejesës, e mora vesh kur e mori vesh e shoku Enver. Enver Hoxha. Po. Se ata me shoku fisë të mirë. Po. Kur e mori vesh Enver Hoxha, e mora vesh dhe unë. A i tha, jo, nuk e bëjë sësë që e vërtet. Dhe pasaj... Ky i doli borë gjithë brënda politikës ti. Po ti ishte ky, kështë do dhe kështë bërë. Po ti ishte Hoxha, atere, nga ky fakt kuptohet, që ka një forcë tjetër të cilës këta të dy, sidomos e Enver Hoxha i ndruhet. Edhe kjo mund të kemë Moska. Një pyetje, dërë dy pyetje dhe fundit, për para, këse se përëm jaftë interesantë dhe pjesë e përshës verbalit, që fa raporti ka pasur baba i juaj, ki që njële me Enver Hoxhën? Raporti normale, dheri sa e goditi. Por, kur ishte angazhuar ki që njële në Lëvizja Komuniste? Që në themelimin e partisë, po s'ka që në mbledhe. Po, ka qenë qënë themelimin e partisë. Po, ka qenë se ishte antari i grupit komunist të... Korqës? Jo, të Shkodrës. Shkodrës, po? Ishte mikën kushtë i Qemali, kisho. Dhe u angazhua, po? Kita dish. Po? Familje Qemar Stavës nuk pranon të asë njëri njëri nga këta në shpi. Përse? E konsiderojë që këshën vrarë. E këshën vrarë, e nderojën kur, e nderojën gja thot që mos i shikoni se se janë bërgjez. Përse thoshtë janë bërgjez? Për familjen e Qemar Stavës, kisha që bënde dhe nuk e pranon të në vizit. Ku vajdojtë e nderojën gja në njërë në shpinë e Qemar Stavës? So pranon e da? E kanë eliminuar vërtej Qemar Stavën si pas jush, po? Vetëm që njëllën pranonin. Mjeri sa tje i ke gjallë. Po? Detyrojëshin shkon të kë.
E kjo është shumë mikë i qoftë. Pse i quante Borgjezën, Veroxha? Që të neutralizonte faktin se nuk e pranonin për vizitë. Ata besonin vërtet që Veroxha kishte eliminuar 100%. Po e ka eliminuar realisht? Po, për të më eliminuar do të ka eliminuar Miladin Popovici për efekt Kosovës. Po, pse? Enver Hoxha ka ditur. Pse për efekt Kosovës? Po se në këto momente kur terrorizmin e këtu e drejtonte, duhet jemi realist, duhet japim Zotit atë që ka Zoti dhe Cezarit atë që ka Cezari. Pra, sipas investigimit tim, ai është vrarë mbrapa krave. Po. Tani, Drita Kosturi thotë ne sumblovëm asnjëherë, thoshim more çfarë ndodhi mbrapa krave. Po, kjo është vërtet. Ka qenë Kristof Amelko. Po. Beqir Minxhozi, mirë, kanë qenë 5-6 vjet. Në rregull, Kristof Amelko ishte me slavët. Po. Ata të tjerë ishin normal, nuk kanë rezultuar po, që kanë qenë me Jugoslavë. Mendon që e kanë vrarë. Dhe Kristof Amelko, jo, ne po bëjmë analizë. Dhe Kristof Amelko nuk hyri as infirm në këmbë. Jo vetëm kaq, po Enver Hoxha u habit kur i tha Stalini si e kam Kristof Amelkon. Po shih ti që Stalini më. E po nuk e di. Unë po them faktin. Pastaj analizon e faktit nuk mund ta bëjmë këtu, hajde ta bëjmë në një libër, pra problemi qëndron. Që Kristof Amelko ka ngelur gjithë jetën në hije dhe asnjëherë nuk ka psuar gjë. I dënuar. Nuk mund ta akuzoj. Jo, jo, jo. Nuk mund ta akuzoj. Por që ka qenë atje dhe që Qemali është mbrapa krave, këtë e din gjithë nga kurizë, jo nga përpara. Pra, atje ishte një rrethim. I ndodhi një rrethim. Tani profesionalisht si analizoj unë? Unë më jam marrë me hetimet, ti e di. Atje u bë një rrethim italian, i cili mund të ishte fiktiv. Italianët gjithmonë do të rrethonin. Po shikoni, ka ca njerëz pa vlerë do t'i lishonin. Por në momentin që bëhet rrethimi, po. Rrethimi në qofse është denoncuar nga vrasësi, brenda rrethimit bashkë me Qemal Safën do të ketë një individ A, i cili ka marrë urdhë për ta vrarë nga mbrapa. Po. Enver Hoxha nuk mund të jepte urdhë për vrasjen e Qemal Safës, harova atë. Sepse, po ama, por ju thoni që thjesht ka qenë ndjenjë, po. A faktin që kemi një Makedonas, që ka një pikë pyetje dhe kemi dhe Miladin Popovicin, që nuk i pranon kur këta të Shqipërisë etnike, po. Atëherë, mund ta kenë me urdhë Miladinit. Pra, ne nuk kemi fakte, por logjikën nuk e kemi, ne nuk kemi barngrënës. Nuk kemi kafsh. Pra, problemi që ndronë, kjo është analiza, se që do bëjë historia, se si do të zgjidhi, se si do të bëjë, ka historian të më lejë, këta qojnë të në fund, nuk ka rëndësi. Këto janë kontradikcionet, a ishë vranë mbrapa krave, i këti hapen i varin. Po, ne kemi dhe ka dhe një gjë shumë çuditshme, në fakt, kujtimet e ti e Enver Hoxha thotë që ka qenë atë natë me Qemal Stafën, ndërko që nuk është e vërtetë. A, nuk ka rëndësi, i matë që njifte shumë mirë, të thashë, më fakt këtë gjë, që atërë, gjëtëm një që, sa që e Enver Hoxha gjallë, nuk më frisë njeri, këtë që do të thajmë unë tani. Më tha, po të që Qemal Stafa gjallë, a i frisë të shumë pak. Po. Ishe shumë prudent. Po të që Qemal Stafa gjallë, më ka thënë mua, do ishte ndryshe rjeva e historisë të komunizmë Shqipëta. Do ishte ndryshe? Po. Dhe një pyetje të fundit. Dhe me sa shikonja unë e mendon të që do vinte kryetar. Çfarë vendi zë Enver Hoxha në historinë Shqipërisë? Si duhet vlerësuar? Tani unë nuk mund të dal të vlerësoj se do më thoni subjektiv. Po. Dhe natyrisht që edhe mund të jem, nuk e di. Në rolin e historisë unë të paktën brenda të gjithë analizës time negative që i kam dhënë, dhe i kam dhënë libër, po. Dhe jam i bindur për ata, sepse i kam dhënë post factum, me fakte, po. Dhe fakte dolën. Kur i thosha unë zbesonin, kur i thash në libër unë që nuk e ka eliminuar, nuk e ka dëbuar Enver Hoxha atë flotën ruse nga Pasha Limani, po bizedimi Kennedy-Krushov në Vjenë, po. Nuk ma pranonin, tani dolje. Po. Unë e dinja se të kanë treguar këtu se si. Po. Pra, problemi që ndronë, që duke unë njësër këtyre argumentave të fakteve, duhet të temë që nuk isha asnjë gjë pozitive, po. Në ecurinë e vetë, në funksion të Shqipërisë. Po të mos kjenë Enver Hoxha, ne dhe mund kishë marë pjesë në planin Marshall, sepse këtë kërkoj se fëlla Marshalla. Tha ti kemi mirë në të dy aleatët. Dakor jemi? Po. Pra, një rol që luajti Tito më mbrapa. Me luajti Tito më mbrapa. Do të e se fëlla e përpara. Po. Iku jo. Pra, që nga kjo moment? E deri sa vjen, nuk ka ndonjë vlerë në kuptimin e zhvillimit normal, oksidental, perëndimor të Shqipërisë.
Derisa u nisë për në Europë dhe përfundoi në Azi. Sepse ja të kërkonte pushtetit ti, jo sepse kishte struktura azjatike. Por tani a ka ky ndonjë gjë në vlerë në historinë e Shqipërisë? Dy gjëra i ka ai. Që janë? Që të tjerat si kishin bërë. Po. Është ngritja e figurës të Gjergj Kastriotit. Po. Ata e ngritën. Kishte nisur me rilindjen kombëtare, po. Po mirë, flasim në shtetin shqiptar, lëre rilindjen, por rilindja ta diskutojmë, rilindja me atë na ka na krijoi argumentin e ekzistencës shqiptare. Dhe tjetra? Rilindja, pra kthim të rilindja për Gjergj Kastriotin. Po. Mund të themi që bëri një show politik për lidhjen e Prizrenit? Po. 100 vjetorin e lidhjes Prizrenit? Po. Nuk di se çfarë akuzash ka pas ansore nga Kshinjët, nuk e di. Megjithatë kjo nuk ishte ndonjë gjë më e madhe se kjo që do të them tani dhe bëri dhe ngriti problemin ilir në nivel të lartë, investoi. Po, për gjenezën e Për gjenezën, po s'është fakt. Pra është antislave. Pra problemi që ndron. Këto të dyja, ngritje e Gjergj Kastriotit. Dhe problemi i lirë do t'i konsenderojnë si moment pozitiv, historik. Po. Kurse e gjithë dhe përndarje tja, terroriste që ka me një shtet, që funksionon të mbi bazën e terrorit shtetëror, nuk do pranohet asnjëherë. Po. Atëherë ngjela të falenderoj që ishe sot në studio, në të vijojmë spotet të para, dhe dyta publicitare, duke ndjekur në pjesën e dytë një material i cili tregon nga dokumentari diktatori krijimin, themelimin e Partisë Komuniste dhe gjitha pikpyetjet që kanë lidhur me të, ndërsa në pjesën e tretë eliminimin e Kemal Stafës sërish nga njëjti dokumentar. Ne do rishihemi sërish nëse në mbrëmje. Natën e mirë dhe miropafshim. Si u lidha ai me lëvizjen komuniste, që nga pranvera e vitit 1940 e deri në vjeshtën e vitit 1941, aktivitetet dhe vëprimtaria e Hoxhës zhytën një mister të plot dhe të pasbardhur asnjëherë. Por në tetor të vitit 1941, Enver Hoxha, 33 vjeçar, duket i sigurt për rrugën e tij. Koçotashko, kryetari i grupit komunist Korçës, bëhet shkak për nisjen e karrierës Hoxhës në mes të komunistëve shqiptar. Pa e ditur se me këtë gjest, po nënshkruante tragjedinë e jetës së tij. Në vitin 1961, ai u arrestua, u dënua me 18 vjet burg dhe vdiq në internim në moshë të thyrë. Enver Hoxha shfaqet sërish në vjeshtën e vitit 1941, kur Befas figuron në mbledhjen themeluese të Partisë Komuniste Shqiptare, supervizuar nga dy emisar jugoslav, Miladin Popovic dhe Dušan Mugosha. Ktu fillon edhe xhaloja më interesante e historisë karrierës politike të Enver Hoxhës. Por cili është versioni real i mbledhjes themeluese të Partisë Komuniste të Shqipërisë? Si shpjegohet që komunisti më pak aktiv dhe thuajse i panjohur u bë pjesëmarrës aktiv dhe mori disa role më evidente në mbledhje? Këtu historia dhe thënjet përplasen fort. Koçotashko ishte një nga organizatorët kryesor i ardhur nga Moska me porosit Kominternit. Ai ka deklaruar gjithnjë se e ftoi Hoxhën në mbledhjen themeluese të Partisë Komuniste. Ato ditë që vendosëm për mbledhjen e grupeve, më vajti mendja që të merrja në grupin ton edhe Enver Hoxhën. Ndër arsyet më kryesore që unë mendova të merrja Enverin më vete në atë mbledhje, ishte se ai ishte i besimit musliman, sepse ne të tjerët ishim të gjithë ortodoks. Vet Hoxha, në autokritikën që bërin plenumin e Beratit, në nëntor 1944, sqaron. Kur unë mora pjesë në lëvizjen me grupin e Korçës, u gjenda afër Koçotashkos. Të tjerët kujtonin se unë isha një nga krerët, por unë isha vetëm një simpatizant. Unë nuk isha as antar. Autokritika e plenumit Beratit, e para dhe e vetmi e sinqert një jetë në ti, u zhduk me njëherë pas vitit 1944. Ajo mbeti e panjohur, deri në 1994, kur u gjetë në arkivin e shtetit. Nuk ka asnjë dyshim që në zgjedhjen e Enver Hoxhës si një nga themeluesit kryesor ka pasur një seri arsyesh. E para dhe kryesorja, fakti që ai nuk ishte një nga krerët e grupeve që kishin konsumuar vite luftë dhe përplasje midis tyre. Së dyti, ishte i vetmi që kishte bërë ca vjet studime mes një ambienti punëtorësh. Dhe së fundmi, ai kishte mbështetjen e Miladin Popovicit, siç dëshmon edhe vetë në plenumin e Beratit. Unë dukesha si më i preferuari i Miladin Popovicit.
ai kishte besim të madh tek unë. Unë gjithashtu tek ai. Miladini s'kishte besim tek asnjëri veç me. Kur Enver Hoxha shkroi kujtimet e tij mbi themelimin e partisë në nëntor 1981, asnjë nga pjesëmarrësit në atë mbledhje nuk ishte në gjendje ta kundërshtonte. Kemal Stafa e Vasil Shanto që në vrarë në luftë. Anastas Lullo që pushkatuar me urdhët të Enver Hoxhës. Po ashtu si Koçit Zodze, Koço Tashko, Sotir Vulkani, Kristo Themelko, Tuk Jakova, kishin vdekur në burg ose ishin internuar si armiqt partisë që kishin themeluar vetë. Dushan Mugosha kishin vdekur, ndërsa Miladin Popovici ishte vrarë në Kosovë me njerë pas luftës. Ata që jetonin ende qenë 4 vetë. Pilo Peristeri dhe Ramadan Qitaku banonin në Tiranë. I treti, Sadik Premtja, ishte emigrant në Paris. Personi i fundit, kosovari Elamin Imani ishte bërë ambasadori Titos. Imani nuk foli kur për mbledhjen themeluese të 8 nëndorit 1941, derisa vdiq, në rrethana shumë të çuditshme, në vitin 1998, në Beograd, dhe Enver Hoxha kur nuk e konsumoi emrin e tij publik. Mbledhja themeluese zgjodhi një komitet qendror prej 7 vetësh, i përbërë nga Kemal Stafa, Koçit Zoce, Ramadan Qitaku, Gjin Marku, Tuk Jakova, Kristo Themelko dhe Enver Hoxha. Enver Hoxha do të ishte përgjegjës për financat. Nga 70-dhjetorët e parë të Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Shqipërisë, vetëm Ramadan Qitaku vdiq në shtëpinë e tij. Të tjerët u vran ose u burgosën thuajse të gjithë me urdhrin e Hoxhës. Pas rrugës pasaj ai u shpartizorua krejt, nuk u bë, e ruajti buzëqeshjen. Po, përdori atë metodën që e mësoi Miladini. Partia përtojt duke u shpastruar. Edhe kur nuk ka armiq, kriju armiq. Eliminimet u bën thelbi filozofisë politike të Partisë Komuniste. Kristof Rashëri u takua me Enver Hoxhën më 17 nëntor 1941, 9 ditë pas themelimit të partisë. Ta kemi parë me Rogjën e së bërë me 17 nëntorë. 1921. 21. Frashri, i cilësuar fraksionist, punis në qetën e pezës me një zarfë ndorë, brëndës cilës ishte një letrë për komisarin e saj. Frashri duhet të dërzonte letrën të pahapë, a je bërë i vërtet këtë, por 60 vjetë më pas, arriti të gjejë në arkiv letrën që kishtë dërzuar me një përmbajtje të thjeshtë. Personi rrezikshëm, mbajnë në kontrol. Po e drodhi bishtin, këputin i një plum pas qafe. Enver. Kristof Rashëri nuk ishte i vetmi të cili t'i rezervua një fat i tillë. Vitën pas, në fondin personal të Hoxhës, në arkivat e Komitetit Qendror, janë gjetur shënime si ky për një mikun e vet të vjetër, komunist i njohur, Zai Fundon. Zain e Fundos ta torturoni deri në vdekje dhe pastaj ta pushkatoni. Të kërkohet të jap shpjegime për këto pyetje. Pse ka ardhur në Kosovë? Kush e ka dërguar dhe me ç direktiva? Cilat janë qëllimet e Ganiut dhe të anglezëve? Të jap shpjegim për aktivitetin e tij të mëparshëm dhe për tradhtinë e tij. Deponimet e Zaiut na i dërgoni këndej me një njeri të sigurt. Zaiun e vrisni ande. Enver Hoxha nuk do t'ia falte kurrë Fundos angazhimin më të madh në lëvizjen komuniste. Por midjas kishte edhe diçka tjetër. Në një letër të datës 22 shtator 1942, Josif Broz Tito i shkruante Hoxhës. Duhet të ishni maskën haptazi trotskistit Fundo dhe bashkëpunëtorëve të tij, përpara anëtarëve të Partisë Komuniste të Shqipërisë, dhe t'ju thoni që ta trajtojnë si një armik të rrezikshëm të Internacionales Komuniste. Zai Fundo nuk u ekzekutua kurrë. Ai vdiq në tortura, në sytë radistit anglez dhe Said Kryeziu. E kishin rrahur për 11 orë pa ndalim. Apo sy këtë dokument, mbi Anastas Plasarin, një tjetër militant komunist që prej vitit 1925. Dokument i përbër nga dy pjesë. Një letër në të cilin Hoxha e fton Plasarin të shkojë në shtab me ton miqësor dhe fjalët i dashur shoku Anastas. Dhe një porosi në të cilin instruktohet Gogonushi që Anastas Plasari të vritet rrugës duke shkuar në shtab. Anastas Plasarin as e kërkuan të vinte këtu.
Rydham urdhër që ai të qërohej son bruhi e son trupe, pa zhurmë e pa bujë. Më mos na pyesni. Vlasari nuk u vra. Edhe pse Hoxha këmbgulte në një letër të dytë për Nakos Piron më 29 shtator 1943. Për Anastas Vlasarin, si kërkua mas pak të vikën dhe, por të dekoroni vetë atje me një plumb. I ngjashëm është edhe komenti që bëm për Zef Malën, kryetarin e grupit komunist të Shkodrës, në një letër për Nakos Piron, në vitin 1944, Enver Hoxha shkruan. Zef Mala mos të shkoj në Kosovë, përkundrazi ta dekoroni me një plumb kres. Ai s'është i mirë dhe duhet të zhduket. Gjeni një mënyrë që të mos kuptohet dhe një mënyrë që të mos lihet pas dore kjo punë. Zef Mala shpëtoi, por jo për shumë kohë. Pas lufte, u arrestua, u dënua dhe vdiq në burg, duke kryer një dënim të gjatë. Ashtu si Anastas Plasari, që po ashtu u arrestua dhe pas lirimit, punoi gjithë jetën si punëtor i thjesht. I pakënaqur nga fakti që Gogonushi nuk po tregoi jashtë me ta, Enver Hoxha i shkruante Nakos Pirut në mars të vitit 1944. Të mos ketë Gogoja me shok për ta një zemër murgeshe. Për partin s'ka që derë pse shkon e digjet edhe një dru i njome të thatin. S'bëhet ndonjë hata. Të mos kenë frikë. Për para ardhjes së Hoxhës në kryet partisë, ndodhi edhe një ngjarje tjetër e rëndësishme. Kemal Stafa, komunisti më i njohur dhe konkurrenti më i fortë i Hoxhës, u eliminua në 5 maj 1942. I plagosur, në pamundësi për të ikur, Kemal Stafa vrau veten me plumbin e fundit, duke u hapur rrugën Hoxhës drejt zgjedhjes sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë. Vendim që u mor më 18 mars 1943, pasi partia që spastruar nga Anastas Lullo, Sadik Premte dhe shumë tjerë. Dhe kur rolin kryesor, atët sekretarit de facto jon të daluante Jugoslavi Miladin Popovic, njeriu që merte edhe vendimet, si që dëshmon Enver Hoxha në pleniumin e Beratit. Për çdo gjë bënim, mernim aprovimin e Miladinit. Komiteti Qendror ishte i identifikuar me Miladinin dhe Komiteti Qendror praktikisht nuk ishte... Në të njëjtën autokritik, Hoxha bën përgjigjes për vrasjet Miladin Popovicin dhe Dushan Mugoshën. Vija terroriste ishte më e theksuar tek Dushani dhe tek Miladini me lirin. Në këtë pikë unë isha pasqyrë e Miladinit. Kur vinte ndonjë nga fronti, ku thuaj që ky apo ai po veplonte keq, dhe vendosnim ta vrisnim. Në këtë mbledhje u zgjodh një biro e re politike, e përbërë nga Enver Hoxha, Koçi Xoxe, Nako Spiro, Liri Gega, Pymer Dishnica, Ramadan Çitaku, Gjin Marku dhe Kristo Temelko. 40 vjet më pas, nga biroja e parë kishë mbetur në pushtet vetëm Enver Hoxha. Ky qenë pushkatuar, një kishte vrarë veten, tre qenë burg dhe i fundi që përjashtuar. Me statusin e liderit Partisë Komuniste, që tashmë kishë futur në komandën e saj dhe disa grupet qendresës, u dhequra nga Myslim Peza, Haxhi Leshi dhe Abas Kupi, Enver Hoxha filloi të ndërtonte strategjinë e tij të fitores. Ai ishte i qartë se në rrugën e tij drejt pushtetit mund pengohej vetëm nga dy elementë: mbreti Zog në mërgim dhe grupi nacionalist që në fund të vitit 1942 filloi të njihet me emrin Balli Kombëtar. Raportohet për një operacion të ushtarëve italian për t'i arrestuar disa persona, por që janë ndeshur në rezistencë me armë. Janë hedhur 3 bomba dore që shpërthyen shumë të shtëna për pas një konsekuencë. Agentët janë përgjigjur me armë duke vrarë komunistin shumë të rrezikshëm Kemal Stafa, ishte student i kërkuar nga policia. Kanë arrestuar dhe studentën e mjekësisë Drita Kosturi, të liruar së fundi në Itali për mëshirë. Kemal Stafa, kryetari i Rinisë Komuniste Shqiptare dhe një ndër drejtuesit e lartë të partisë, mbërriti në bazën ilegale pas ditën e 4 majit 1942. Ishte një shtëpi përdhese, e ndarë në dy pjesë. Në të parën banonte i zoti i saj, ndërsa tjetrën e kishtë marrë me i qera prej disa kohësh një militant komunist, Beqir Minxhozi. Person një i dyshimt, punon një zbanke, Minxhozi konsideroi një ndër personat e sigur dhe baza e ti e pa kompromontuar. Disa dekada më pas, shtëpia ruan po atë pozicion dhe arkitektur, e vendosur në periferi të qytetit, pranë spitalit të atëhershëm, me një fushë të gjërë para dhe pasaj,
një vend ideal ku prania e karabinierve apo forcave të gjandarmërisë vihej re fare lehtë që larg, duke dhënë mundësi për t'u larguar në kohë. Qemali nuk qej vetëm ilegali shtëpisë. Një javë më parë kishte mbërritur atje fejuara e tij, Drita Kosturi, e arratisur nga një burg në Itali. Pjestare e celulës, ku bënin pjese dhe në gjmije Gjunglini, Hoxha, në gjmije Dumi dhe fiqirete San Gjaktari, Shehu. Drita që e urdhëruar të vendosin në atë bazë, por ajo kishte marrë me vete dhe dy vajzat të tjera, baza e më pashme e të cilave që dekonspiruar, Marie Lezhën dhe Justina Satën. Mbrëmjen e 4 majt, të treja këto, së bashku me Qemalin dhe Beqir Minxhozin, gjendeshin atje. Drita Kosturi e ka të letë të kujtoj çdo detaj të asaj nate, që pa dashur u bë nata e fundit e të fejuarit. Qemali që urdhëruar të udhëtonte për në jug dhe nisja bëhej të nesërme. Në mëngjes, një nga shoqet e celulës, fiqirete San Gjaktari, do t'i sillte një kostum të ri dhe dokumenta falso. 22 vjeçar, Qemali vuante nga një miopi që po i rëndoi. Ai mbante një kostum blu, të dhuruar nga një mik, Lika Toptani, një revolver Smithson dhe një libër me poezi të Manzonit. Atë natë për herë të parë më kërkoi një sahate, duke qeshur rënë i thash se do ta gjeja, kujton Drita Kosturi. Në të vërtetë, ja thash për shaka sepse më ngjante kapriço ajo kërkesë. Të fijurat qëndruan bashkë në një dhomë dhe pothuaj gjithë natën kujtuan vitet e studimit në Itali, miqtë përbashkët, midis të cilëve veçanërisht Ramiz Xhabin. Një parandjen i çuditshme e kishte bërë Qemalin sentimental, nostalgjik, të thyeshëm ndaj kujtimeve të vjetra, sikur të kishte nevojë për para vdekjes për t'u përballur edhe një herë me to. Ishte një natë gjatë, në të cilën koncepti i kohës ngatëroi, derisa agu i parë e vendosi nëpër masat reale. Mëngjesi i 5 majit i gjeti në këmbë. Ishin të gjithë të zgjuar ku në pas mbërriti Kristo Themelkos Shulja dhe Isuf Keci. Drita Kosturi e ka të vështirë të tregoj se përse gjendeshin ata aty. Ajo vetëm kujton se Beqir Minxhozi doli herët për të bler ushime dhe pasti edhe Isuf Keci për të gjetur pak kri. Beqiri dhe Isufi u vonuan më shumë se normalisht. Drita dhe Qemali qëndronin në dhomën ballore, me pamje nga qyteti, ndërsa Kristo me dy vajzat në dhomën më pas. Qemali po lexonte poezitë e Manzonit, Vargjet për 5 maj, poezinë e Napoleonit dhe me zë të ulët ju drejtua të fejuarës. Si kur të më vrasin dhe mua sot, Drita qeshi, duke kuptuar se nuk ishte një Napoleon. Nuk ishte mbaruar ende frazën e saj ku rastësisht vuri re pranë shtëpisë civil të armatosur. Jemi të rrethuar, thiri dhe Qemali u ngrit më një herë në këmbë. Rrethuesit nuk e vënë re lëvizjen brenda. Të sigurt që do t'i kapnin në bazë ata veprua ngadalë. Vajza mbërtheu disa dokumenta dhe nisi t'i kapërdinte në stomak. Kristo Themelko dojgji pak të tjera, theu derën e banjës dhe të gjithë dolën prej saj. Pas banjës, që një fushë gjërë, e shkret, ku ikja nuk qe as pak e letë. Më ndiq, thiri Qemali duke ikur me nxitim në të djathtë. Maria dhe Justina ndoqën atë. Kristo mori në të majtë, për të mos i lejuar ndjekësit të vijonin bashkë. Në ecje e sipër hodhi një bombë dore, një breda, i vetmi municion ofensiv që dispononin atë çast. Tymi i bombës asfiksoi dritën që gjendej fare pranë vendit ku ra ajo. Bëri të ikte, por u pengua në gropën e hapur nga bomba dhe mbeti në vend. Një civil i armatosur i drejtoi dytën e revolverit, pa i lënë rast të ngrihej përsëri. Qemali ishte afër, kujton ajo, dhe ai mund ta kishte qulluar në vend. Unë ju hodha, i kapa armën dhe ai më lëshoi dorën. Ndonte të më akuzonte se kishte qenë armatosur, por kjo nuk më tremte as pak. E dija që arma ishte e regjistruar dhe nuk merrej si provë. Qemali iku, pash vetëm siluetën e tij larg, i fundmi imazhi një dashurie që kishte zgjatur kaq vjet dhe që do të zgjaste përsëri një jetë.